Au. Thank you.
zazë shimë të shimë, të gjithë që nejë. Salam, në shëpau, të gjithë që nejë, dhe nga, dhe nga. Gin bain yani. Salam denyani. Kuzazi shimjin. Eshi gin denyani. Gin bain yan. Salam, and chich velagni. Gin bain yan.
Salam.
Au. Gündeng ani. Gündeng. Thank you.
식량 좀 주세요. 누가 갈래? 사슴.
Zazatin yet a beckuno.